Li i kutur, dali kënga më të bukur, po se ndali, shiu në këtë qytet. Ku je buza e papudhur, dashuria i me humbur, mes të rrugës, unë po lagën vej. Dashuria ishtë dikur, betë konis, papitur, që askun nuk e shok në mund. Në këtë rrugë, pa adres.
Mi mbrëma Osku. Ju mbish një radio rilindja. Shpirti ndjenja pa.
pasioni ka vetëm një emër, Radio Rilindja. Vazhdoni të ndiqni frekuencat 107.7 FM. Kjo është Radio Rilindja. Ja, pra, dhe gjithë doshur, jemi këtu së bashku, është një event shumë i madhë, një event historik, do me thonë, ku ndatë 30 vjetori, para 30 viteve edhe sot, Radio Rilindja. Kjo është knasia më e madhe, deri unë më i madhë, që ti kemi njerëzit me vullnet mirë, që kur viti, para 30 viteve, për shambull, e kanë marrë një iniciativë të madhe, për me pos radio stacion Shqip ku në Oslo, Norvegji, shumë pak shqiptar, shumë interesant me marrë një iniciativë për shembull, me kriju diçka tjetër, mundet njëri, një sport, një shoqat, një kret për shembull, mirë po me kriju një radio stacion edhe val për mi informu njerëz edhe për mi argëtu njerëz, nuk është edhe lehtë, se duhet me punu, duhet me zgjedh muzika, duhet me zgjedh temat, duhet me dal stacionin me livrit për shembull poshtë altë mbrana jashtë mirë po këta djem që këtu që pishini drejt për drejt në Radio Rilindje në Facebook ata që janë duke na ndjekur kurse ata që në volt e femit nëse keni një celular ose një internet atëherë mund ta gjeni drejt për drejt në Facebook Radio Rilindja dhe hyni i shihni këta. Këta e ndjenë për shembull që e kanë fillu edhe vajzat, mos të harojmë se do të emitoj pak edhe më vonë fotografinë një prej vajzave që ka qenë aty, edhe disa tjerëve që nuk janë sonte me ne këtu, mirë po do të ishin fotografia se kush janë ata. Ne e kemi kënaqësinë të thojmë mirëmbrëma dhe mirë se erdhët në Radio Rilindje. Këtu pranë meje i kemi 4 vetë prej atyre 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 vetë që kanë qenë për shembull 4 jonë prej 9 vetëve mirë po edhe atyre do të isheni ma vonë e do të diskutojmë për ata. Sonë të meneje është Alia Liu. Mirëmbrëma Ali. Mirëmbrëma. Amit Shaboni, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Zylfi Saliu, mirëmbrëma. Mirëmbrëma edhe ju. Liman Asani, mirëmbrëma. Mirëmbrëma. Është kënaqësi e jona pra që t'ju kemi sonte këtu me ne së bashku me këtë stafin e ri që jemi këtu. Mirë po, duke filluar së pari, si ju duket atmosfera këtu? Cili doni ta, cili jeni më i vjetri, a çysh po keni çe? Limoni, urno. Atmosfera e radios? Atmosfera radios e stafit për momentin, thash. Shumë special, shumë e bukur, shumë e mirë. Edhe u përgëzoj për këtë radio që shumë moderne, keni më shumë. Shumë profesional. Faleminderit. Unë e thash si ju duket sepse do të kthehemi të bisedojmë se si ka qenë, domethënë para ato 30 viteve kur keni filluar edhe iniciativa. Tash duke filluar më njëherë kush ishte iniciatori që ta merrni ju atë vullnet edhe ta filloni një radiostacion për shembull për informacione. Urno Liman. Po natko iniciatori ishte nevoja që u dute natko, se në Norvegji atko nuk u ndëgjota asnjë radio e botës në gjuhën Shqipe. Kishim probleme me val, askund nuk u ndëgjota Shqipe. Prandaj iniciatori kërë që kishim nevoj për të ndëgjue zëri Shqipe. Kjo në aboni që një ki grupi djemve që kishin vullnet të mirë, që ta bajmë iniciator, mendoj se krejt një qaj grupi ka qenë një iniciatori për bashkët. Ali? Unë du të tregoj si ka fillu për radio, prej fillimi. Unë në atë kohë kam qenë azil politik këtu në Norvegji. Dhe për me bo propagandë, s'kemi pas as Facebook, as telefona, as gjë.
Unë kam vizitu shokë që ishin në për kampe, në Valstat, ka qenë një Abdyl, të, si Turqeli, shqiptar, që adhaj lipja, ka lip azil politik në emën shqiptar. Edhe unë në atë kampin kam punu pak një kohë, edhe një ditë në biseda kështu direkte, tha unë kom kontakt me një radio anti-racist center, ku unë kishmi kontakt me atë qendrë anti-racist center, sa ajo në ndimoj ke për organizimin e demonstratëve, gjatë kur organizoshim për plakata, për gjithë shka, ne shkoshim të anti-racist center, ato na i plëcishin që ta si shumë fështi. Këshu një norvegjeze, që e kisha miket shumë të mirë, edhe në friju, a ditë kërë ka emitu emisioni i parë, a i ka patu thu për në Angli. Edhe unë i thash, ne kemi marrë këtë iniciativë, edhe ku del, do shta do të kemi sukses. Me Abdylin, i thash ti e kje për detyrë, ne asigurojsh, bisedojsh me një turqeli ka qena i aty, Qaluar sot ende, një interfem, do kanë gjithë se. Në anti-racist center e kanë pas një lokal aty për radio. Unë e parë sa aty kishin në gjuha, gjitha gjuha, turqisht, a më shqip nuk ish ish shumë problem. Edhe thashti si azil politik, se unë i ndjekësha gjithë këto djemë që ishin azil politik, që të aktivizohon për atë që ka ardhë, nemën shqiptare që ka lip azil politik këtu, po ishim shumë pak në atë kohë, kupton? Edhe Abdylit i thash ti ki lip nemën shqiptare, duhet në e krysh këtë punë pa tjetër, që mediat në atë kohë, pa media nuk mushe me bën asni propagandë, se Berit Baker, që se kini dëgju, sa Alin, që se mujni me bën një radio, ajo suksesi maj mathi juve, për me pa shqiptarët edhe norvegjesë e kushjenja, kupton? Edhe në atë kohë, Abdyli më kontaktoj mu më atë antirasesiset, edhe e njifshmi, edhe pi përpare, thaj, dere e rvelkom në nosëm hest, edhe një orë po vajapim, fillojni. Unë nuk disha, isha i rishëm, nuk disha si çka ku të fillojmë. E kisha një shoku në afet Ismaili, edhe sot po e tregoj për të parën herë, ka qenë i organizum në atë kohë, i përbetum në lëvizje, po ka qenë edhe amiti ku në shpinë time, e kemi marrë edhe ki ka dhonë betimi që do të punon për shqiptar, edhe pse ishin këto punëtorë. Në onën tjetër, ma vonë, këto e din ma mirë si që kanë vazhdu, po problemi im ka qenë që unë formohet një radio bashkë me shokë, derim Blerim Rexhepi ka qenë, kjo Jashare Temi, ku i kanë dhonë programin e parë. Unë zdu mi anashkalu si cili që ka dhonë kontributin e parë. Në anti-racist center, lajmët e pare i ka dhonë afet Ismaili edhe Blerim Jashari. Blerim nga Peja. I Pejës, Blerim Rexhepi. Ajo është ende Norvegji, dhe me thonë. Po, se kiti informat tash penim, se ne kime burimet që kime lypë, për shumë, se kush ka qenë të partë, dhe kush Ismalakia, Indjeri, Lala. A i ka qenë, unë, mandej vjenë, unë po flasë për atë iniciativën që ka qenë për radio, edhe qëllimët e mija, edhe qëllimët e shokve, sidomos në Friut edhe Timin, që ne të bëjmë diçka për shqiptarë që nuk na njifshin, si thajle dhe limani nuk kanë njoftë, sidomos ne që kemi lip azil politik, ne e kishmi për detyrë. Nuk ka qenë detyra e këtire që fse dungë këto të angazhohen, ajo është një plus i madhë, se një plus i madhë ka mbetë mbrapa që këto e kanë bashdu. A e nisët ju radion, për shemë, a e nisët në atë ku? Po, po. A patet emisioni? Po, po. Emisioni i pa. Emisionit po? Po, fillon në anti-racist center, i pët lajmët e para, edhe neve nuk të u pëlqej zoni këti blerimit, edhe kërkova ka qenë i radio
Kosovës, Ali Krasniqi. Ali Krasniqi. Ka punu, aje ka pas një zonë të mrekullushëm, po nuk ishtë, jetoj ke shumë larkë dhe nuk mujtë të vjetë. Ta mban këtë mirë. Mirë, cilat ishin lojmet e fare? Edhe qysh i keni informuar ju për shembull bashkëdhetarët në Norvegji që është në radio në çit frekuencë mundi më dëgju. Që unë flas për iniciativën që të formohet radio. Mandej detyra e këtyre djemve kanë qenë që ta çojnë përpara edhe ta mbajnë atë radio. Në atë kohë si ka Ismail Akia, më kontakton tha edhe Fatmir Zimberi. Sa këtë radio nuk mbahet pa kurgja, kupto. Unë isha azil politik edhe me parët e fundit që punojsh me Menufriun i ipshim për aktivitet. I thash ju në që fse gjeni djem tjerë, mujnë me vazhdu. Kurse për Limanin, ki ka qenë që, aktivist nga të parët edhe pse ka qenë si punëtor këtu. Edhe ka qenë i ri atë. Po, se ka qenë për 30 vjet. Edhe unë kam qenë i ri. Normal, edhe ti i ri, tash po punim para 30 vjetëve, ju nuk jeni dok më pas kështu, jeni dok tash jeni më të bukur se atëherë. Unë ta plotësojmë pak Alin, ta plotësojmë ishte një vrull edhe një promotor prej mrenda që vinte një grup njerëzish i vogël. Mirë po të përbetuam, dikush në levizje, dikush i përbetuam vetëm kundër asaj shtipjes, asaj dhune, se që ne e kanë bëha. Ishte një grup i vogël, i vogël ishte, e iniciativa a marë për kretë këti grupit vogël, jo kemi bënë shpërndarjet gazetave, kretë e grupi, nuk mund ne të thona une, ki, aj. Mirë po, ki grupi ka pënue si grup, prandaj edhe e filluam këtë, edhe mandaj të im ledhë, për shemot, punëtorët, të im ledhë, dhe nga dalë që ato punëtorë që mundshin të inkuadrohen në këtë aktivitet. Në këto punën e grupit e dinë ma mirë që e kanë organizu, unë them ideja e radios që ka qenë një mbledhje, ka qenë me... Ne nuk e kemi ditë, ne kemi pas mbledhje edhe me Ministrinë e Punëve të Jashtme, ku njerëzit bëshin lista, a dijem ti, a dijem unë. Unë e kom pas një mik, ka qenë Ministri i Punëve të Jashtme të Norvegjis, ku ka punu me problemin e Palestinës. A i më thuj ke ju duhet të punoni edhe të bini studentë që kur të formohet shteti shqiptar të keni kuadrë. Edhe unë thëjshë, qka o të folki njerë? Në atë kohë, si isha shumë i rria, a më isha, kisha ideal, kisha vullnet për me punu, ku edhe shoqatën Kosova, shoqata e parë që u ka bo në adresë tonë, se s'kisha shqiptarë qërë nuk ishin banesa, u bo të në shetën e din në... Tash, në qizime që kemi në arkivën që kemi, na do me thonë që kemi gjithë dhe tash, e kemi matë vjetër, e kemi për vitit 91. Ose 90. Ajo është domethënë arkivi më i vjetër se kemi gjetë. Kemi kërkuar gjithkund me gjetë arkivet më të vjetër, mirë po nuk i kemi gjetë arkivin e 90-të se kemi është Limani që ka programin për fëmijë. Pastaj është Amiti, është Remzi Idrizi Xhiki. Ti je aty Zulfi është aty. Që ndjen zëra domethënë edhe kjo vajza Meria që kemi arkivin se ne ende po lypim me mbajt atë arkiv me marr hala që me pas me arkivu që ta kemi për shembull edhe pas 56 viteve. Kur namit? Edhe një person është i harruar, Shkoza Banjsk. Shkozën Osmanin, Oktaj Raça, Antigone Qena, Julieta, është Ramazan, ajo, jonë këto vajzat, Evis Mumaesi, kretë këta vinë në rundin e dytë. Okay. Dhe me thonë, kjo është iniciatorët, se ju e një... Shkoza ka qenë vendin në rundin e parë. Rundin e parë, edhe të uta, dhe me thonë, pas ka qenë atëre. Jo. Të u të zeka, po.
Ajo, ka Ormandena, Bujori, Teuta. Ma vonë kanë orë. Do me thonë, shkoza është me... Shkoza onë paramirjes. Paramirjes. E, atëre kemi gabu, do me thonë, kur e thirëm tjetër në rundë, vjen edhe shkoza. Se ne kemi marë, qështë kemi marë lojme të ashpinjerve që kemi pyt, në kanë tregu këtë ekip, që ka qenë të partë. Për shembull edhe fotografia që kemi prej, në ato që do të emitojmë, po pak ma vonë ato fotografia që do të tregojmë. Mirë, Amit, qëfar dhe tyre ki posti? Një detyrë shumë të zameshme. Po jam kon teknik. Tregona pak sfidën e asoj teknikës. Po, a kon katastrofë. Lidhjet mi bo. A kon me kasetofon. Magnetofon, kasetofoni edhe ma i ri, me ato magnetofon. Me ato sienet, njera kon me ato të madhen, një farë. Shiriti. E bëjsh në programin, du me thonë, gjatë ditës edhe emitojsh në mbrëmje. Po atë e kishe shonës me këput me shti dhe nisin. Ma këtë po që i ki prej me këshon, e ki kapa. Po da të projet. Me lenta. Me lenta, se si dijanë që kanë qyshka në me? Lenta. Lenta e marë. E kjerë fotografia të ku. Me shirit. Ka bosh me putje në lajme që nuk është bashkë. Dhe kalon ato lajme që kanë qenë. Me... Aktuale. Qka ju ka përqyje ka... Kaseta audio. Kaseta audio. Duke me i kërka. Mi bon hazër, qëfar konge, qëfar asoj, me thonë Zulfia në kërhike me lajmet. Ne lajmet si kemi pasi ju që i mirë një pidikun, po ne kemi bo vetë se u duke dzikje do shkojnë t'i shkrujnë, t'i bëjnë hazër, pas taj kishtë në njërë tjetër që u duke t'i shtuje shqip, korrigimin e deri të Zulfia. Deri të kjo radio që i keni sotë. Po, kjo merita e këti grupi, e Libanit, e këti djaje, e gjithë, që kjo radio edhe sot ekziston, po me aktivitetin e juve. Po normal, na tash... Si cëla generat duhet... Ne që imi kompi Macedonije, kemi pak marant. Jo pak, po shumë marant. Se ne imi kompi Gurbeçar, kemi shku shpi. Atje, pastaj... U drejtoshe ndryshe. Si keni paramenduat konsekvencat ma bon që... Po jo, se koha ishe në to që neve patëm njësë një punë, unë së këmë shku edhe shpibilem në të vakë, të risha këtu më shumë. Edhe me shku, së të regojshë a kërkunë se shkova, erdhe, së së murë veshtë, me të vedhme, se ishe një punë e madhe për dika e vogël, po... Në të kohë s'ka patë, do me thonë, televizori, rëtëk, Facebook, ka... Nuk, radio e kur ma e modhe, për bashkëtëtorë Norvegji, për shemë dhe radio e kemi, ato e kemi dëgju që ajo ka qenë burimi vetëm, që kanë mujtë njerës të mu informu, edhe me dëgju lojme, se që ka pëndohën, se ju i keni pregatitur lojme, për shemë, plus i keni argëtu, edhe i keni informu, kretë kohën se që ka pëndohën, edhe në Norvegji, mirë po edhe në botën shqiptare, atje, për shemë, se në atë kohë Jugoslavisë, do me thonë, se ku janë... me në afjeti e grupi këtë, me thonë, ne kemi konë ditët, a i venë qështë, pa, ditët mas, kada tu ndresh. Tu e bëj ekipin. Unë e këmë thirë zulqën, amon zulqën, hajde në një mo. Tu kontaktu... Ma nori fjallën, Hamiti, sepse unë ka menduar sa e ma ka pëlqirë zërin, më krumftoj të punoj në radio, me tashë shofë sa e paska pas shumë probleme me ata shiritat, me ata lentat, paska pas tjetër sikle. Po, deshme i prej ngërshon. Po, nuk kemi parë, si tashë teknik ishe e dobet, edhe me zulqën, me zulqën, ishe... qjevë se dhe t'inshe e dishe që s'ka gabime fke edhe njerë e bone edhe njerë që si ne t'ashtë, së ne qëmë në njerë prapse e t'ashtë. Normal, Zulfiu kona i njëri që e ka udhëheqë për shambull si operator edhe e ka gjetë vendin nëse ka posë ndonjë gabim ose ndonjë shlim në lëshim një shka për shambull e kjo e ka plëcu, adin e ka improvizu që mos mu dalu ajo që nuk ka tekst ose nuk ka munges. Po, e jo, njëri u thjesht kur ka vullnet dëshirë bënd i shka dhe bënd i shka. Unë kur erdha në radio Rilindjen e pash gjithat sfit që ka stafi. Dhe u mundova mendimin e kolegëve, normal, Limani thjesht ka qenë një përkrasi mirë, kuptohet Hamiti ati, Remziu,
dhe u munduam bëjmë një përparim të them ashtu. Filluam të furnizohemi me mate për burim e lajmesh, e mbaj mend si sot Xhikin Remziu, Remziu Osmanin, e përshëndes nëse na dëgjon. Po, filluam të thrasim RFI International, sepse ishë non-stop i lidhur me lajmet e Radio France International dhe na binte lajmet të freskëta nga gazetarët ta në mban në Kosovë. Bashkë me Lala. Bashkë me Lala. E atë rast kë kërëm e bisedu pak më avon, se ajo është dramatikë, normal. Atë rast duhet me të vërë më avon. E ka vërë në kretë. Po, për shumë, kuj me është të lojmë? Për të plëcua, pikërisht këtë për të plëcua. Në të ko, radiot e thjeshta nuk mundshin të kapin në një zatë, në gjuhën Shqipa, apo në një gjuhë tjetër tje. Po, ishin disa radio speciale tje, njerëzit shkoshin Gjermani i bleshin, edhe u dute me shku në Kahekuru dhe dikun u kapë e matë e FM po OM. Jo, ishte shumë problem. Zërit të ndigjohet në gjuhën Shqipe, ishte shumë problem. Po, djend me vullnet mirë, si që tha kretë stafi këtu, e banin ato, edhe vinin me informatat. Po, mirë, a e ka gjithë për shemë të volin. Po. Po tash duhet me inqizu. Po valen valen e mirte, e shkrunte, e lexonte dhe vinin në po normalisht duhesh me shkruj, ato se kanë. Po ajo bën ku? Ishte interesant se të njëjtat lajme që ndëgjonte Remziu, i ndëgjoja edhe unë. Edhe unë nisha shënime. Edhe na kishim atëherë kasetofonat e famshëm, inqizonim gjithë lajmet nga Radio France International, nga Voice of America në gjuhën shqipe, i incizonim dhe mas andej selektonim lajmet cilët na mendonim se janë të vlefshme për emigracionin ton këtu dhe shpesher e korrigjoja dhe Remziun sepse ai i deformonte pak lajmet të ape gjoja se më tepër ngjitur i thoja jo nuk është mirë kjo se futi më tepër frikë, nuk është e lajmi të përhapin frikë në masë bëhet një shtypje e madhe në ndaj popullit shqiptar në Kosovë, po t'japim informatën e sakt dhe mundësisht mos futim panik dhe frik se njerëzit na i kemi këtu, na nuk mund bëjmë më tepër të më thonë lajmë se ajo që është. Mirë po mendimi im është se për një kohë të shkurt fituam edhe na një farë lloj profesionalizmi, ti them amator, kuptohet, me ata kushte që i kishim dhe vërejtëm se lajmet tona jo që ishin të sakta, po ishin edhe shumë të vleshme, ta shifshim na se radio ndëgjoj, kur mbaronim emisionet normal që ktheheshim në shoqatë, të pim një çaj, një kafe, dhe gjithë na uronin për lajmet që kemi dhënë, informatat që kanë marrë dhe de facto dhe shumica dhe i vërtetonin nga burime tjera, sepse ndëgjoheshin edhe radio televizioni suedez, her pas herë dhe radio televizioni norvegjez, i të lajmë në lidhje me Kosovën, thënë, përputhen të gjitha informatat që kemi marrë, ashtu që, më thani, informatat janë të besueshme dhe janë të mira. Dhe na ndjeshim shumë krenar. Po, nuk mjafton të vetëm lajmi, tash na... Me mbush pak programin. Liman Hasan, po, Shoku Liman ishte edhe, ka qenë edhe mësus, po, edhe pedagog, dhe i kapim masandej bisedat si ta bën këtë radio jo vetëm burim informatës të lajmeve, po si të bëhet kjo pa më tepër familjare dhe shoqërore, kuptohet. I lindi ideja këtij të bëj program për fëmijë, që fëmijët që i kemi të lindur këtu në diasporë, në Norvegji, konkret, që të marrë një farë lloj edukate. Rregull, ideja ishte krejt grupit. Normal, por brenda grupit një zë, del më së ne për krajt. Limoni e kuatë, dhe ato e private kuatë, nuk ka që me marrë individit, për shumë, se jemi gjithmonë potencion që grupi, ose bashkëdhetor. Ajo që vlen të përmendi, është se tash u bo një klimë shumë e mirë brenda stafit, ekipajin që punonim gjithë na ta aktivist që ishim në radio, filloj dhe masat të na përkra, shof ose kujtoj raste kur edhe na telefononin, na uronin, direkt, se dhe me thonë, son të keni bë një program të mirë, ose keni kap një temp të mirë, ashtu që gjithë shka filloj të ngja një radios të vërtet, edhe pse ishtë një herë në javë, tre orë brenda jave.
E po, normal, është mirë se edhe ne për shembull kur e kemi kur e bëshëm stafin, kur punojshëm na edhe na dojshëm me mu inspiru dikun, për shembull edhe i ndigjoshëm kasetat e vjetra, ju jat për shembull se çysh keni punu, në çfarë mënyre, që me përcjell prap çat metod, edhe për fëmijë, edhe me pas për program për gjithë. Edhe pastaj programe që kemi dëgjuar me për fëmijë, aty inspiruam edhe na dhe filluam edhe na me buhet njëjtat. Sigur se limoni për shembull me lexu prolla, me lexu për vjesha, me tregu diçka për program për fëmijë, për shembull ato 3 orë që kemi pas dikun 15 minuta që edhe ata me pas me ditë që ka shqip është e mundshme për shembull në atë kohë. Mirë, po tash i kanë internetin, i kanë YouTube-in edhe kanë IPTV-t, është e stërmbushme. Sa për plëtsin pak, programi për fëmi ishte një program me të vërtet goxha i rand, u dute të bëjmë sensorimin e se çka thush, se ishim në shtetin Norvegjes ku nuk lejohet të përmendet pushka, partizanët, apo atë tekstet tonë të kohës së komunizmit, pikërisht ishin çdo tekst që ishte i futur me partizanët, Flamuri, Tito, Enver Hoxha, shumë, edhe u dute natë me u ban sensorim. Unë tash po ju tregoj, asë njëherë nuk kam treguar punën që e kam bërë për të gjithë një tekst që do të lexoj para nga fëmijëve. Edhe kemi bërë live, kemi bërë, do më thanë drejt për drejt. Edhe ka qenë një kemi pas këta shiqësit e vogëli, kemi pas gjithmonë në ora 6. Në ndëgjoheshin, të gjithë e kanë ndëgjuhë. Më ndaj organizuam edhe një garë shpërblise. Kuis. Në më thanë si kuis. Gjatë për shembull, nëse ishte atë ditë tema se një herë, dikur, në një kasoll, kanë jetue një plak me 3 djemë. Edhe pyetja ishte, sa djem kishte plaku? Veç me pas e kanë ndjek. Edhe telefonojshin të rrit, edhe gjithmonë më ishin nga një dhurat. Veç asaj, talentet e rrit që ishin, i thyrshim në studio, pa marë parasysh çfarë aktiviteti kishin. Ose të recitojnë, ose të këndojnë, ose të bëjnë një instrumentit. Dhe kjo na mbajte gjithmonë. Të rrit edhe të moshuarit, punonim bashkë edhe prandaj kishim edhe vullnet. Mirë, ne do të bëjmë një pauzë këtu, ta dëgjojmë një pikë muzikore, ti informojmë për gjëra tjera bashkëtarët edhe dëgjuesit e shikuesit se ka disa evente nesër në sport e pastaj ky është muaj i shqiptarëve, domethënë nëntori është muaj i shqiptarëve, ka evente ndryshme ku ndodhin edhe koncerte edhe festa ndryshme dhe rikthehemi pastaj prap dhe do të bashkëbisedojmë më shumë edhe në njëjtën kohë do t'i publikojmë edhe fotografiat që kemi këtu të arkivit edhe të atyre që nuk janë këtu me ne. Kështu që për një kohë të shkurt kthehemi, dëgjuesit janë këtu për plot, ka plot përshëndetje, ka plot urime, i lexojmë këto si mbas radhës këtu që vijnë. E deri atë rikthehemi dhe dëgjojmë pak muzikë me informacione tjera. Ju qëndroni dëgjues të dashur, shikues të dashur, kudo që jeni në botë se ka anën bon botës që janë duke na dëgjuar dhe do të vazhdojmë ende. Nëse keni ndonjë pyetje shumë interesant për këto vitet që i kanë sakrifikuar këta edhe jetën edhe kohën e lirë për shembull për t'ju argëtuar, për t'ju informuar juve, atëherë lirisht dërgoni pyetjet në Facebook, është më e mira dhe pastaj ne i përgjigjemi sipas radhës që vijnë këtu. E deri atëherë pak muzikë dhe disa informacione. Just move.
Ndërpresim për pak këtë këngë bukur nga grupi Telex Muna, atë kohë për shembull viteve 80 atyre edhe kur është formuar Radio Rilindja, edhe atëherë ka pasur emrin tjetër, e ka pasur emrin tjetër, e kështu që pastaj ka dalë Ward, do të bisedojmë edhe për atë, për këtë do të thonë emrin radios për shkak të çështës ka pasur përpara dhe pse u ndru mirë, po ne rikthehemi me këtë stafin sot që jemi këtu. Jeni këtu pra, femiu ka arritur, Kela sonte nuk është këtu me ne sepse normal është një virus ftofje dhe kështu që ne i dëshirojmë shërim sa më të shpejtë deri në premtën tjetër. Ne në lidhje telefonike kemi organizatorin i cili nesër në eventin që bëhet fjalë për normal është eventi i futbollit, është eventi i cili është në çdo vit mbahet, pra në në Fredrikstad, në Rakestad, domethënë, që titullohet futsal, dhe emrin e ka të komandantit të njohur Zahir Pajaziti. E në lidhje telefonike kemi organizatorin. Mirëmbrëma, mirë se dëgjohemi. Mirëmbrëma Alush. E pra, me gjithë është tu drejtë për të nga Aldeni në pregatitje si për me stafin atje që nesër pra i mirëpresin për mbise 24 ekipe. Me gjithë tregona pak ku kene arritë me organizimin? Falemderit për ftesën, Alush, ju përshëndesh në gjithë stafin e Radio Rilindjes dhe gjithë dëgjues të Radio Rilindjes, po ne kemi Romi kina qitë shortet në Gjamit Halden, që gjithse që janë 24 ekipe, janë 12 janë aktiva dhe 12 janë veteran. I kina siguru me refer me gjitha, sola është rezervu me dy, kanë mëllu lojt në dy sola, turniri mbohet për hirë të ditëlindjes Zahir Pajazitit, komandant legendar Zahir Pajaziti. Organizimi është nivel vetëm i mirëpresëm të gjithë edhe ju urojmë sukseset gjithëve. Maj mirë i do të fitoj. Normal, maj mirë i do të fitoj. Me rëndësi është me marë pjesë, sepse kjo event është për një, nuk është dhe me thonë për me fitu qmimin, ose venë e parë, mirë, po është dedikohet për punën e bëmirësis që e bëni, së bashku me Albanurin dhe gjithë ekipi që jeni atje. Këto, edhe të hollat, edhe gjitha ato që vinë aty, normal ju i reguloni edhe i dedikoni atje aty me që ju vinë mas shumëti. Po, na djetë alësh me këto organizime që i bojmë na shëqotë Albanur, me Selinë Aldhen, me Selinë Aldhen të Norvegjisë,
na i shfrytëzojmë për ndërtimin e shtëpive në vendlindje, që tash ka arrit numri 44 deri më tash, e 44 ta veç është në përfundim e siper, edhe zakonisht na për ndërtimin e shtëpive i përdorim këtu mjetet gjitha. E po mirë, me gjithë edhe njëherë adresa që bëhet nesër turniri, do me thonë, në sa ora fillon? Turniri fillon në ora 9:30, është në Rakistat Hallën, në Rakistat. Po? Adresën për moment e ki, ti edhe atë në zhi e kam të nuk më kujtojnë. Po, po, e kemi në këto, e kemi në, do t'a publikojnë. Tolla, qysh është 17-18 në Rakistat. Po. Ajo është paka shumë edhe njoftë në edhe për pjesë marë, se kanë morë pjesë e tjera vite në këtu turnire. Është edhe ma ofër për Oslo me ro drejta një rrugës e 18 që të prashim. E kanë rrugën edhe ma të shkurt, se për shembull kur u majke në Salzburg ose në Fredrikstad ose në Halden, ose e kanë edhe rrugën ma të shkurt për me orë aty. E po mirë, që edhe komentatori unë i sportit, eksperti i sportit femiju, do të pyet diçka? Mirë mbrëmje qitë. Mirë mbrëmje. Ja, kishe pas mundësi sa për informata, a shkon kjo regla 4+1 lejtarët edhe ka sa minuta është loja, sa për informata? Loja shkon 4+1, po? Lojtë në grupe të duhen ka 12 minuta. Po? Finalja është 2x10 minuta. Edhe në qësë s'ka fitus, dhe me thonë shkojnë drejt në penalti. Finalja, po finalin. Po, finalja në qësë shkuet, për shumë barazime, atë shkuet penalti. Okej. Okay. Shkuet penalti. Refert, edhe, a ki mund si... Refert, i kemë 3 refer. Po? E kemi Naim Kadriun, Nezat Azemin, edhe Senat Mulokun, një Bosniak. Jo në referë që referojnë ligat norvegjisë, jo në referë të mirë. Dhe me thonë, ekipe bënd mi ketë edhe 3.10 lejtarë, apo është e kufizume, dhe me thonë 10 lejtarë me pasë maksimumi, ose 8, ose sa, ose nuk jam fort, nuk kam një fërmë. Nuk është, nuk kina caktu me dëshirë, sot dojna më lojën 4+1. Edhe dhe me thonë, luhet me reglat futsalit. Edhe e kemi 5 faulla, 6 është penal. Se po buhen, po jenë lojt matë qeta, nuk po buhen faulla shumë tani. Për ata të pyta sa për lejtare që mësë me posë probleme, pse kështu dhe me thonë reglat e në futsal, dhe me thonë dhe të me përpik ato regla në basë, si pas referet. Normal, po, se kur po është 5 faulla i 6 i penal, ta një gjdo faull buhet penala, më këtën. Është, po nuk shëtuhet pe i pikës penaltis, po shëtuhet pak ma largë. Okej, okay, me gjithë na ju përgëzojmë për këtë organizim turnir, shpresojmë që keni me kalu sa ma mirë nesër. Edhe shpresoj që nesi stafi radios do t'jemi në mëngjes atje. Falem dhe, t'jeni të mirë sa ordën, gjithë monë, ju përshëndes gjithëve, edhe ju falenderoj nga zemra. Falenderoj me gjithë shumë, okay. Me të vërtetë na si e madhe, e dim që jeni duke punuar, edhe është koha vonë, nesër keni më qumë mëngjes. Ne ju urim suksese, me gjithë se do t'jemi aty, edhe me siguri se do t'i përcjellim edhe gjithë bashkëtarët e dëgjuesve të radiolinjës që ta përcjellim pra dhe ta shohin ndeshjet atje nesër. Falenderoj shumë, ju përshëndes edhe unë gjithëve, edhe gjithë pjesëmarrësve. Falenderoj shumë. Ju përshëndes. Faleminderit. Ja, ishte pra organizatori i stafit të Albanurit edhe të organizatorëve pra Megjithë Merovci nga Halldeni, i cilët janë duke përgatitur nesër pra për eventin e madh të turnirit të futbollit pra Hazir Pajaziti, i cili çdo vit ndodh në Norvegji. Kemi informacione tjera, pra është muaji i nëntorit. Edhe normal kur është muaji nëntorit, është muaji i
shqiptarëve, që e quajmë ashtu. Ky është stofi i ri që ishini proper para, këta nuk janë para 30 vjetë, këta janë këtu me ne. Që i përshëndesim sepse ata janë duke poshuar se do të vazhdojmë prapë me ata. Po mirë kemi do të ndodhë diçka këtë muaj. Ju i keni informacionet çka do të muaj. Nëse më lejohet mua atëherë vazhdoj me lajmërimin e parë sepse ne në këtë shtet japi përparësi femrës. Kështu që edhe femrat tona shqiptare kanë në shprehje dëshirën të na lojnë neve anash dhe ta bojnë një organizim vetëm se për vete. Edhe informata titullon kështu, domthonë të nderuara nëna dhe motra shqiptare, kemi nderin dhe kënaqësinë të ju informojmë se me datë 24/11/2018 ditë shtunë nga ora 18 në Oslo, pra në Norvegji festohet 28 nëntori. Festa është vetëm për femra. Do të ketë muzikë live dhe humor me këngëtaren dhe artistën tonë Mira Islami. Eja dhe ti të festojmë, vallëzojmë dhe këndojmë së bashku. Festa mbahet tek lokali i shoqatës Ilirida, adresa Tvetenvaj 158-06-71 Oslo. Pra hyja është 150 korona dhe për më shumë informata ata mund të drejtohen tek organizator Sadete Shosholli Hajdari dhe Luljeta Shosholli Habibi duke klikuar në faqet e tyre në Facebook dhe mund të marrë informata dhe më të holësishme dhe rrëth organizimit pra që ndodhë në shëqatën Lirida me datë 24 nëntor. E po mirë, kjo është pra eventi, kemi në diso eventet e tjera dikun ma larkë se Oslo, ma larkë se rethina Oslos dikun. Po alësh ka, se tash si që thellë, ti mujnë nëndorë është mujnë festave, si do mësë festave komtare dhe falë, me organizimet ndryshme, përveç ato që tha me tushin në Oslo, do të ketë një organizim i ngjajshëm diçka dhe në Kristiansand që është në periferi, jo në periferi, po ka mbi 350 km nga Oslo, ku shkruan Classic Al Kristiansand Multi Ethnic Voice Albanian National Dog ose National Dog Day në anglisht, po që kanë shkruar në anglisht jam shumë perfekt, po kanë erë gaboj. Kjo do të ndodhë me 24 nëndorë, prej orës 18, në Kristiansand Folke Biblioteket, shkruan këtu në këtë informatë që kemi, ku do të ketë muzikë klasike me korë për fëmi, muzikë për fëmi dhe të rritur. Organizator është profesor Elvis Duro. Pra kjo do të ndodhë në Kristiansand. Do me thonë edhe shqiptarë që janë atje në Kristiansand e rrethin, organizojnë pra me rastin e ditës kombëtare, ditës flamurit. Femi, diçka me sport? Me sport, mundu me cek nesër kena lojnë Liverpooli, Arsenal, ku Shaqiri, kundër i Gjakës, do të... edhe pse janë shok, në gjatë 90 minutë nesër nuk dhe t'jenë shok, kështë që është fillon me shkajtë... Po, në mendova nëse njoni për aty me për shambull i pari e shënon një gol, a do t'a përdorin shanjën e që kanë ndalu? Si dalu? Po, në varet ashtë për adrenalinë që e morë. Adrenalinë që e morë. Ne, mundu mi përdore dhe shanjën a i Evroana. Diçka. Mund në vipsin tonë se vipsin e kena u, vipsin e kena rrupë, vipsin e kena rrupë, vipsin me tur që të s'pon bjen mesë, po tutë nga më shpëjaroj. Po, vipsi 19998. Kjo është vipsi i radio i linjes, nëse doni me bo mirë, për shambë dhe është shumë thjesht, 19998 është kodi i joni i telefonave dhe i kredve. Alosh, nuk kam informatën sigur, për me qka e dionë edhe në Dramen do të organizohet diçka për nderit 29 nëntorit, kështu që po presëm 28 nëntorit, po falë për... Ska gjithë, nëntorit cëdën për shmere problem, adim se problem këtu 28 nëntorit, po na i po i festojmë ose me 24, ose me 23, ose me 29, po këtu e në kur nuk... Nëntorit? Muaj nëntorit është muaj shqiptarë. E, Alosh, sa i përket organizimeve, ne si shoqatë që kemë qenë maherët, kemë pasë organizime qendrore, ku i kemë bush salat e kryeqendrës të në Oslo, ajo ka mbaru, me 100 vjetorin mërë përfundojt, asë njeri nuk i prinë para kësaj pune, sepse kjo donë edhe mund, punë edhe lek, kështu që gjithë qka po ndodhë në fërnë atë aspektin më lokal, Drameni organizon vetë, ndoshta Salzburg organizon, sepse kanë edhe pjesë këngëtare arshimi, po edhe ne në Oslo këtu në shoqatën i Lindja, edhe në lokalin ku jemi tani me Radio Lindjen, shkolla Shqipe do të bën organizim ditën e diel me 12 orë. Atëherë ne do e kemi organizimin bashkë me shoqatën i Lindja dhe me Radio Lindjen, do t'i ndihmojmë në atë aspektin teknik dhe ndoshta do të bëhet pak më mirë se herave tjera, sepse çdo vit në kohë në soazat e shkollës e kanë edhe organizimet e festave kombëtare 7 nëntorin, pashtu 7 me shkurtin edhe 7 marsin,
ditën e mësuesit, po duke mos e lënë anash edhe ditën e nënës 8 marsin ku festohen dy jat bashk 7-8 marsi. Mirë, këtu na dëgjojmë pikë muzikore edhe e rikthejmë musafirët këtu derisa i përgatisim ata. Një informacion i fundit është e kemi edhe një ekip në futboll, futsal, Prishtina Fredericks. Diçka dojshin me shkujt emrin, mos me shkujt emrin. Jo, ka qenë. Po do ta kemi musafir ata, këtë ekipin e të thojnë emrin vet ata, mas mirë të qysh është. Na pëlqejmë Prishtina futsal. Po faktikisht në drejtsa u shkruan Prishtina futsal. Zakonisht për shkak siç e kuptova në rastin e kësaj ngjarje është se në Norvegji do thotë nuk lejohet një emër që nuk i përket, nuk lidhet me Norvegjin. Prishtina nuk lidhet kurrë me Norvegjin, se është emër shqip thjesht. Dhe ata janë detyruar në dokumentacion me qen juridikisht me qen me një emër që lidhet kod bëhet diçka me Norvegjin. Ata shumica vin prej Fredrikstadit, më duket edhe për ato edhe kanë bëhet diçka me lidhje me Fredrikstad. Mund të jetë edhe ajo si arsye, po arsye është që ekipi është faktikisht Prishtina dhe janë shqiptar, do thotë që luajnë në atë ekip, ka arrit bukur larg, është në mesin e 10 prej ekipeve më të mira. Është ekipi vetëm shqiptar që i garon në elitën serie të Norvegjisë sa i përket futsallit, domethënë kanë bën një bombë, si më thonë, se futbollin në Norvegjë sa i përket në futsal, kështu që është. Do të kemi edhe ata musafir, domethënë na tash e kemi qel derën për musafir, i mirë presim në mal çdo të premte, çdo të mërkurë, të lëfaj musafiri. Ajo kënaqësia e jona më e madhe është ajo është më përgjegj. Po jo, nëse po atë është mirë edhe për dëgjuesit. Me të pasi çfarë talenti e kush je, çka me çka merresh. E deri atëre po pim nga kani kafe, edhe pi përgatitë musafir, ju kam çuni kënd kështu të ju përshëndetim me çka kanë juve treve. Kjo dëshira muzikore e Zikit do këtë sa se kemi këto. E përshëndesim Zikin me këto. Moj buzë bërbuqe, si kolon së të
ton njeri. Sty ka pushmoj buzbër buqe, si kurun stë don njeri.
Ja, për të gjuam edhe nga Halldeni se në pregatitja si për janë për eventin nesër që do të ndodhë pra në Rakesta, në turnirin tradicionale, kështu që është mirë pra t'jeni atje edhe të kaloni një ditë bukur. Dhe risoni, musafirët i kemi në studio prap këtu dhe do të bashkëbisedojmë për 30 vjetë më parë Radio Elindja. Se edhe nuk e ka pos në ashtë herë në Radio Elindja, ka pos diçka tjetër, po këta e din ma shumë. Në prapavi atje janë edhe ata tjerët që nuk janë sonë të mene, mirë, po pas pak do të qeqojmë edhe ata. Do të vazhdojmë shtu, për shembull, aparatet pajisit ato i kemi bisedu. Kisha pas dëshirë me ditë për shembull bashkombasit. Normal që duhet ndihmë ekonomike, duhet mbështetje për me ble ato kaseta, për me ble në radion. Sponsor duhet me pas. Sa keni punu për shembull ju, në çfarë mënyre keni punu? Për me finansu atë radio, ka qenë që të punojmë të lajmë enë, për shembull unë e marrë për vetë vete, të punojmë një natë, të bëjmë pak pare, ku edhe Limani ka punu natë të restoran, ku ta finansojmë vetë ato videokasetët, kasetët, pësë kemi pas në indim për askuj. Vetë për atire e grupëve që kanë marrë pjesë në radio, kanë finansu edhe radio. Dhe me thonë, prej bashkëdhëtarëve, prej shoqatave, prej shtetit më normal dhjetë, Jo, për shoqatave s'kemi pas, po kemi pas për këtyre njerëzve që janë këtu, edhe që s'janë këtu. Kanë dhënë për rogës dhe vetë. Ata që kanë marë pjesë, dhe me thonë, që kanë qenë më në parë. Ata që kanë marë pjesë, që kanë deshë radio të aqenë për para, kanë finansu vetë për video incizime, ato video kasetët. Jo video, kasetët. Po se kemi arusi. Shtetë që kemi patë normal për shoqatës Rilindja, Gjamia, sa të janë konë pagusit e mujor, përveç asaj që ju duke me blejtë gjoja tjera. Valve, frekvenca. Ato me kanë përgujtë shoqata dhe gjamija. Kë është shumë e vërtet që ka thotë Hamiti, mirë po fillimi ka qenë për vetë grupit tonë, si qëki grup që është këtu, në atë ko Hamiti kishtë një firë që në kanë dimuë shumë. Hamiti, me gjithë se nuk do të pranoje, ka dhe një ndihmë shumë të madhe. Edhe ne tjerët, si që përmendi edhe Aliu, do me thamë, ipshna mujore. Në mujore ka 500 kruna në atë kohë ishte. Ku një kohë mandej ma vonë, disa muj, gjamia, në ndihmoj mandej e ndalën edhe ato, se kërkueshin disa reklamat e veta? Jo, reklamat e veta, po të mirët emri e Rilindja, në që fse do një ndim për radio, do të të mbaj emri e Rilindja. Edhe prej atëheru ka marë emri e Rilindja, që ato ka dhëmë ndima, në kupto. Ne si s'kemi pas mundësi, e pej atëher ka një edhe ato si pjesmarës në të... Po radio s'ka pas një herë të bëje me fejë. Që ndërprej pak se e keni për shëndetjen, për shembull është speciale për juve dhe gjithë dëgjuesit nga Miria prekazi pra, që është në udhëtim e sipër, mirë po, thotë për shëndetjen e ruar, një korrigjim të vogël, unë kam filluar Radio Elindja në vitin 1991.
thot Miria. Okay. E tregon, domethën, ku kam qenë akoma në kamp në Bestum. Edhe okay. Kurse shkoza Banska ka filluar mbas meje, lajmi ti kemi dhën unë e Zylfiu, respekt pafund të gjithëve. Kto e keni një përshëndetje nga Miria. Vetëm unë unat se di si e pat emrin para Miria, Miria, po. U muj me se radio formuo 1991, po formuo 87 e kemi ne, do me thonë, të konfirmu. 87 në formu radio, e do me thonë, në basë, si cili mundet me forë që kush ka qenë në radhë, normal që kanë kontribu për radio, po duhet, normal, të më salam mas njeni pa përmend, është të... Unë i kisha pas dëshirë me ditë, për shembull, Limani va e marr sa kohë edhe çfarë ditë i keni pas emisionit? Çfarë ditë edhe sa kohë ka pas emisioni? 1 orë, 2 orë, 3 orë. Nëse unë do të foli tash për programin tim që e kam pas. Martët në gjumaja. Di herë më javët kemi pas program direkt në radio. Orë që kanë qenë fizike. Mirë po pregaditja ka qenë shumë e madhe. Si që thash se u dute me gjithë material, me banë censurim, me banë këshu. Mandaj ne u takoshna edhe për sen gjera tjera. Në më thanë, krej këput ne kemi qenë shumë dizanët në atë ko me qështë qenë komptare. Në më thanë, programi ka qenë dyhe njoftë, nga një orë, nga dy orë? Jo, më shumë. Ka nga tre orë? Dëri orë një më dhijë. Ma shumë ka qenë. Mëram jesë, ha? Po. Unë folja për... Ose kemi patë edhe programe nate. Për programin e fëmijëve që fillon për prej orës 6. Mamo. Se u jepsh në hapsirë fëmijëve që kanë dëgjën programin edhe mandaj që kënë të flenë, dhe më thënë atonën pedagogjike tonën. Ka që një organizimi i Mirfilt për të gjithëve që kanë punuar, dhe më thënë ka që një diska. Tash për shemblë nuk e di ku e kemi marë atë vrullin e mbrenë shumë që e kemi pas që në ka quë që të punuar. Keni pas vullnet. Në prapavit juve atje, eshini atje janë edhe kolegët vetë Miria, që shijet atje për shemblë fotografi atje, është Remziu, Dziki është atje, është... Pastaj kemi edhe të ndjerin Lalen, Ismail Akin atje në fotografi, për mbas atje. Pastaj është edhe Syla, më starojnë pra, Suleman Mehmeti, që sonë të smutit të arriti, edhe keni përshëndetje edhe nga Syla, edhe nga Remziu, që janë në udhëtime, edhe përshëndetje nga Afeti, që është në Amerikë. Ju përshëndet, edhe përshëndetje edhe nga Avdyli, që kemi një mesaj që Avdyli ka punuar në Mikset, këtu që është shkrujtur në Facebook. Ja pro e shirën atje, me siguri këtu e në fotografi nostalgike, në këtë studio për shambull, ja edhe Lalin e kemi atje, indjeri cili së bashku me Remziun, me antenat dhe me gjitha ato që kam punuar. Këta jëmë, dhe me thonë, personat që kanë qenë në stafin e juaj. E kemi edhe një fotografi, e kemi shumë të vjetër të Afetit, mirë po me sigurisë Afetin e përshëndesim dhe ajo është duke na dëgjuar në program. Syla është këtu në teknikë së bashku, pra. Këto e fotografit prej atyme që nuk janë sonte këtu, se kemi normal fotografi edhe me Limanin e me Amitin, me gjithë ekipin këtu që kanë punuar, mirë po i qesim fotografiat për ata persona që nuk janë me neve këtu. Është mirë të shohim dhe të dimë se kush janë dhe në çfarë kushte kanë punuar. Mirë, tash biseduam pra ambiente në atë radio që keni qenë, me siguri se ka pasë edhe nacionalitetet tjera në ditë tjera. Ju e keni pasë premten edhe mërkurën, të martën. Të martën edhe. Përveç radios, a keni pasë aktivitetet tjera për shemë me bashkëdhëtarë që mi informu për ndonjë mbledhje, ndonjë event ose diçka, a keni organizu diçka ma shumë se përveç programit radios? 28 nëndori në kemi pasë. Ditën komptare, për shemë 28 nëndori. Pikërisht të gjithë festat komptare në atë ko, u bashin në një nivel shumë më të lartë se sot që bëhë, në atë ko. Edhe ona artistike, po edhe ona e njerëzve që vinit.
Dhe me thënë ishte shumë madhështore. Këtë, jo se e thonë unë, po ne kemi për shembull Sabedinin, këngëtarin, Sapçen, i cili një ditë në mënyrë spontane më tha, nuk e di për limon atëherë diçka më mirë i pregadit që nga programet. Edhe që ashtu ka qenë, i pregadit që në pak ma bukur programat, ma mirë, se punonin njërës profesional për pregaditjen e festës së flamurit. Tash për shembull unë nuk e di kohët e fundit kush i merr këto ne kemi informacione që lezu për shembull sonte ka grupacione ndryshme se sot për shembull kemi shoqata plot, nuk është vetëm një që ka qenë përpara, shoqata Radio Lindja që është ende edhe më e vjetra, sot ka shoqata ndryshme për shembull aktivitete që bëjnë, ka klube ndryshme edhe sportive edhe klube për shembull ku rinë njerëz edhe argëtohen me pije e ushqim, ka shoqata edhe në vende tjera. Me siguri përpara s'ka pas, për shembull Christian Sand Molde e në vende ndryshme të Salzburg e Halden është ka pas. Kështu që tash ka edhe më shumë njerëz. Kur i njeh sot shqiptar 22.000 vetë në Norvegji që janë të njehur, për shembull, në atë kohë me siguri nuk janë kom 5.000. Po thom. Ja. Se kanë orë kohën e fundit shumë, për shembull viteve 90 kanë orë shumë. 7.000-7.400 ishin. Po. E shumica për aty me kanë jetuar ose edhe rrethin. Edhe ka qenë ashtë edhe ma e letë mi të bua ta njerëz edhe, jo, edhe me organizu që me artë e tonë, ta është po organizuin se cilin vete, një unë organizuin për shemën shi, tjetër organizuin në Kristian Zan, tjetër në Drame, për soj përket liris edhe drejtës që ato që kemi lypë kretë kohën, është mirë që ndodhin këtu, ma mërë menja, di që me pas të është aqë shumë në shëqata, që jo që konkurencë, mirë po letë e bojnë atë mënyrë dvete, sa so ma mirë, letë organizuin për shemën, mirë po gjithmonë ajo kryesore anjona me qenë në vitë, dhe mu ditë për shembull si vjetë për herë parë u bë ditë arshqiptarëve. Keni qenë prezent aty dhe keni pa për shembull ku u realizuar ajo ditë për shembull ku unë tregova edhe fola ditë thash në anën tjetër se ka qenë te spike sypa në anën tjetër te Universiteti Plasën me vjeta të tregove për demonstrata që kanë qenë me vjeta aty kanë uthu kanë ardhur njerëz në anën tjetër për me lyp këtë drejtë sot që kemi për me lyp këtë drejtim për shembull që Kosova Maqedonia është edhe më të folim edhe Shqipëria për shembull me pas këtë liri edhe këtë drejtë edhe me pas shtet mirë po erdhi dita që në anën tjetër të rrugës erdhëm edhe treguam tash kulturën e treguam kush jemi arritjet tona gjenerata të reja shkollimet edhe këto që kanë arrit veç ka filluar domethënë me marrni koncept tjetër kjo kontributi i juaj që me atë vullnet madh e joni që kemi punuar tash gjenerata të reja ndryshe dhe po mendoj. Alushon kisha thon diçka për organizimin e 28 nëntori. O turp të organizohet 28 nëntori ma e dopt të viteve 86, 87, 88, 90. O shumë turp i madh për gjithë shqiptarët që jetojnë në Norvegji, ku një 28 nëntori duhet huazohet një salë, ku duhet ftuar gjithë politikanë, kush do të marë pjesë, ta tregojmë kulturën se kush jemi ne si shqiptarë. Ne duhet edhe natë 28 nëntori, si cili duhet të vjenë me kostum, të tregojmë se ne jemi njerëz civilizuar. Nuk kemi të bëjmë, si cili unë e kom Ali emrin, a tjetëri Limon, këtë tjetëri ashtu, gjithë jemi musliman. Ato e dinë si jemi muslimani. S'duhet ne të tregojmë se ne jemi kështu ose ashtu. Po ne duhet të jemi shqiptarë para nëherë dhe duhet të organizojmë një 28 nëntori që se kanë marrë të mentë asë njëherë që u bën kjo organizimi dite e shqiptarve. Unë mendoj se ka kapacitet edhe ka vullnet pi ka ana jonë si veteran edhe pi ka ana e trive që kemi shumë, që kanë mërin shumë Norvegji që i nje gjithë Norvegjia, kupton? Edhe normal, tash unë e shoh Zulfiën veç filloi me bu skenën. Ami tipi përvil mungt, për shembull edhe që limoni heq jokën. Ne kemi sfas. Unë e them, prapë duhet ajo antika u çum kom edhe një herë, po ma merr mendja. Tash unë e pëlqej vetën antik me bashkë me juve. Mu çu një herë edhe një herë në kom ajo antika, edhe me i marr pi rrugëve ndryshme, për shembull që kanë dalë, edhe me qit në autostradë, rrugën e kombit, edhe me vazhdu. Alysh, në fakt nuk e di pse më ra ndërmend kjo bisedë që u zhvillua kështu, ma masoi një simbolik tjetër me thjeshtu gjithë ngjarjen.
E gjitha më duket si kur nevoja për tu pambarsu Kosova ishte tamam si një dasëm, kur gjithë e presin të më thënë të marrin nusën, gjithë mobilizohen, qef, andej, këndej, dhe kur i zbrit, nusja gjithë shpërndahen dhe shpërndahen, nuk bisedojnë për të. Edhe kjo jona që biseduan, tash, kolegët e mi të nderuar më qënë deri ka jo. Mendoj se në atë kohë ishim shumë të preokupuar me fatin e Kosovës, me poplin e shqiptarëve të Kosovës. Dhe kisht një entuziasm, kisht një vullnet të madh. Njerëzit donin edhe pa i thirë, pa i ftuar të kontribuojnë me diçka. Thjesht na asë që bënim ftesa se do të bëjmë organizimin e 28 nëndorin që njerëzit na vinë në salla. Ata vetë pyetnin, a ka organizim? Dhe gjithë vinin. Sot, edhe pse i lajmërojmë, nuk vinë. Arsia si duket, dasë më shprish. Nusja ka artë në që moti. Edhe... Pikrisht e kisha unë edhe një pyetje aty, për shembull, ku... A ka pas për shembull interesim në atë kohë që bashkëdhëtarët që bashkangjiten ose të vinë punojnë radio ose të organizojnë diçka bashkë? Shiko, në atë kohë unë punoja arsimtar në për disa shkolla kryesisht edhe me fëmijë shqiptar. Fëmijët ishin mirë të informuar për datën e flamurit. Bashkë me fëmijët ishin edhe prindrit. Dhe më thënë, krejt me gjithë atë dukë në mënirë spontane, mirë po se gjërat kanë qenë mirë të organizuar. Edhe kemi punu e për program, dhe më thënë, edhe fëmijët e kemi marë, kanë bajtë recitime. Dhe. Unë nuk mendoj, nuk jam i pajtimit me deri diku me kolegun tim, për shkak se ajo dashëm nuk kam baru akoma. Ne kemi për shembull një dashëm tjetër që ishte para disa viteve që me klubin Fortuna. Klubi Fortuna ishte një klub pa interesim, pa asgjë. Mirë po, me iniciativën e disa personave që e donin të mirën e shqiptarëve apo suksesin e shqiptarëve, erdhi deri me një nivel që u arrit një mobilizim aq i madh, shikues shumë, interesimi madh, tet ekipe lunin, morëm një kulm me shiques. Do të thënë se duhet punë. Unë mendoj prap duhet njerëz të angazhohen dhe njerëzit që dinë ta bëjnë punë, të organizohen se në atë drejtim. Unë nuk mendoj se dashma ka marrë fund, se ne akoma ja kemi filluar dashmën. Edhe për çështjen kombëtare asnjëherë nuk merr fund. Dashma bëhen shpesh. Po. Mirë po, vullneti i njerëzve pak e s'ka rama poshë. Vullneti, do me thonë, është kret pytja edhe kret esenca e organizimeve ose mbledhive që kena na shqiptarë, për shembull, është aj vullneti. Vullneti. Është vullneti, do me thonë, vullneti si na që po punojmë, për shembull, gratis, ju keni punu gratis, i luajmë familjet çdo premte, çdo të mërkure, çdo ditë, për shembull, disa orë, koncentruemi me bu programin, me regulu, me bu sa ma bukë që të informojmë, se ne edhim sot për sot është shumë më zor, për shembull, me pas një media se në atë kohë kur keni qenë ju. Se sot është e përmbushur me portale edhe me video edhe me televizion, me IPTV-a, që na nuk jemi na jena shumë të vogël afër atyre. Mirë po, çfarë është më e mira? Ne jemi original. Ne jemi ato që e thojmë, ato e kemi në burim original. Poshtë edhe në vende tjera ku jepen këto mediat edhe ku jepen këto burimet, ose i marrin drejt për drejt, ose i huazojnë ose i kopjojnë. Këtu prej neve, do me thonë, qa del original, del qajo qa është, qajo që se gjejmë edhe burimin, si mbas burimit edhe informojmë njerit. Kështu që ma merë menja që njerës të kuptojnë esencën e radios, esencën e pse përbojmë na këtë punë, për shembull që me lajmru sa me fakte ma originale, sa me fakte ma drejta, jo me marë për shembull me kopju ose me marë për dikujnë atjetër edhe me transparu në portalit ndryshme. Ajo është esenca e radios që po punojmë na, për shembull, si media. Mirë, na kështu po afrojmë ka dalë normal orës 11:00, është kënaqësi e madhe e jona që jeni këtu, edhe kemi kaluar me vërtet bukur, disa pyetje
i kemi marrë ta shpindim. Shiqusit, dëgjusit janë informu, ju kam po se kush janë ata krijuesit, jo të gjithë, mirë po shumica kanë qenë këtu, ata tjerë janë mbas juve atje në fotografia. Me siguri se emisioneve tjera do t'i marrim edhe rundin e dytë, domethënë vjen tash gjenerata tjetër, ku i përmenda ma herët që kanë qenë në radio, edhe me ata do të bashkëbisedojmë, ta bojmë, ta shqeqojmë atë transformimin e prej ju, për shumë kur një tërhe ka dalë dhe kini lonë dorë, se pyetja që do të jem për mu, për shumë, edhe që kemi bisedu me stafin, qysh mundet njëri mu largu dhe mi alonë dikujnë anë dorë, mirë po, si ju, si na e kena atë problemi, për shumë, me gjetat personin që e ka atë vullnetin, edhe që është i panëshëm, që me marë për shembull me vazhdu të rritë mas neve për shembull. Qysh ka qenë për juve? Qysh që një largu ka dalë dole, që me hep dikujna për shembull të ndorë, mi po me hep një personit që me të vërtet vjenë si ju e si na e punon këtë punë. Ki problem të shqiptarët është një problem i ka moqër. Si në përbashkësit fetare, si në përbashkësit e sporteve, që e kanë problem të lanë një karike, apo një për një pozitje e ka ati. Pse se e kanë besimin e vogël, ato nuk besojnë. Ne kemi besuar që duhet të besosh mas fari, se edhe dikush jetër mund të bëja atë punë një loj sikurti që e ke bëha. Kresore e në besimi. Mandaj vjen a shumë letë. Ne e patëm besimin, ne e patëm besimin se Kosovën duhet të bëjmë shtete dhe e bëjmë, për kemi besimin se gjeneratet e reja, ata që ndigjojnë dhe ata që ndigjojnë e kanë njëtin besim të vazhdojnë rrugën tonë që e kemi përru dheri këtu, nuk kemi ba kushe di se qka, mirë po sa do këdo e kemi ba një shtetë të ri që e ka jemë një Kosovë, ka që një a kemi ba një, pa dhe ne jemi pjesarë që kemi ba në kontributin tonë. Do më thanë, e kemi dhe një kontribut prej ditës parë që kemi arë këtu. Ki staf, me radio, me organizim të demonstratave, me mësimin e nëzënësve, me gjithmonë parok, dhe më thënë se kemi pas besim. Edhe shumë letë mundim të alome dhe tjerve. Unë mendoj ma para besimi është krisor. Besimi, dhe me thonë, besimi licetë dhe fjalla edhe qelsi, dhe me thonë, besimi edhe vullneti, këto dyja jënë bashkë, që me ardhë ajo gjenerata që përna dëgjojnë, për shembull që me nalonë neve edhe na të rina pak në shpi, edhe na të dëgjojnë lajme, e të knaqemi me muzike, me informacione, me program të mive, që dhe ato. Për fund, nga një mesaj për dëgjus të Radio Rindjes. Cili do një fillojeni. A mi të di që është të e bo konceptin tash për një organizim të madhë? Veqë... Unë u isha thonë që ta dëgjojnë Radio Rilindja, është një radio shumë e mirë, radio që duhet me dëgju, duhet me i dhanë për kraje, edhe ajo është një ndihmë më e madhe që dëgjojmë radion edhe ta ndihmojmë radion. Unë përveç se i kisha përshëndetje gjithë ndëgjuesit e Radio Rilindjes, i kisha porositur që nga do një herë dhe vetë futen në emisionet, të bëjnë telefonata, të japin mendimet e vetë, të japin propozimet e vetë, se nga do një herë dhe na mësojmë gjëra që nuk i dim, se na mendojmë se i bëjmë punët tona shumë mirë, po ndëgjuesi është e vlerësuesi më i mirë. Dhe kritikat e tyre, paraqitjet e tyre do të jenë një nxitje pozitive edhe për ju që merrin me radhë. Po mesazhi im është që të ndigjohet dhe të ndihmohet. Edhe të kenë besim se Radio Rilindja e bën punën e vetë, punën kombëtare, se kjo është edhe një obligim. Obligim kombëtar. Të punojsh falas për kombin tonë, që ka është asë dhjo, që punon për vete. Këtë mesaj e kisha adhën të ndigjusik, të ndigjon edhe të ndivojnë, mërenda mundësive që kaj. Unë uroj punë të marë juve, e di që lovni, e di që duhet nerva për këtë punë, po u karon hisë. Na kini lion besimin. Na kini lion besimin. Nuk e kanë më shërita. Ju e kini mirë që se kini më shërita. Ku të shërita në lepë. Amit të kje që ki pra. Unë ju falimdoj shumë e të vërtet. Që që të sonë të mene. Ju e sukses në jetën e përdiqme. Me gjitha, me familje, me gjitha ato që i kjeni. Falimderit që na kini bërë
këtë mundësi pra që jemi sot. Faleminderit edhe ju që na ftuat dhe na dhat mundësi që të shprehemi, të shpalojmë ca memorie nga e kaluara jonë. E bëm shumë ndritshme, por ju faleminderit shumë. Është po aq ndritshme edhe me ju. Faleminderit shumë. Sukses, sukses edhe ju. Ne prap normal këtu jemi ne. Faleminderit. Ja pra me musafirët në studio dhe shumë shpejt do t'i lexojmë edhe disa informacione tjera që kemi këtu, sepse normal dihet kur i ki nderin ta kish musafirin, për shembull, që ka bërë një iniciativë edhe ne jemi sot këtu së bashku me atë, është knasi e madhe, është knasi e jona më e madhe. Disa informacione kemi këtu që të lexojmë për fund dhe pastaj do të vazhdojmë edhe me minutat e fundit në Radio Lindje. Dhe presim për pak këtë knaqësi të bukur të kësaj muzikës të nëgjëmije, sepse i kemi informacionet tjera që i kemi në programin në dhomë të timrim të ledzojmë se është knaqësi e madhe, për shambull, kur i kemi këto informacione, duke filluar me tush? Po, ne kemi një informat të marrë nga Qendra Islamike Kulturës Shqiptare këtu në Oslo, pra ku jemi edhe në objektin edhe ne me radion,
Më datë 10 nëntor, 2018, ora 14 dhe ora 5 e gjithë e mbramjes, në lokalet pra të qikëshënës, adresa Sferës Gate nr. 8, numëri postal 0652, do të mbahet mbledhje vjetore përgjithshme. Para të pranishme, do të prezentohet raporti vjetor dhe llogarit për vitin 2017, po ashtu prezentimi imamit të ri i cili do të jetë tani më permanent, po ashtu plotësimi dhe ndryshimi në kryesin me antarë të rinj dhe e fundit të ndryshme 4.4 rendit e ditës. Mos të harrojmë pra të cekim edhe një herë se në mbledhje, kjo mbledhje vlen vetëm për antarët e qikëshënës dhe ata duhet të jenë mbi moshën ose nga mosha 18 e mbi, për shkak se do të ketë edhe votime. Pra edhe një herë me datën 10/11/2018 ora 14 deri në ora 17:30 do të mbahet mbledhje vjetore përgjithshme në lokalet e qendrës. Informata tjetër është nga organizata domthonën e Sadetë Shosholli së bashku me Luljetën Shosholli për organizimin e festës së 28-torit vetëm për gratë në lokalet e Iliridës në tretën vaj 158, pra me datë 24/11 ditë shtunë ora 18:00 festohet 28-tori vetëm për gratë, edhe një herë tretën vaj 158 ora 18:00 hyrja 150 korona. Faleminderit. Një informacion tjetër kemi për transport këto ditë, ata që kanë dëshirë diçka më shumë me furgon ose kamion. Po ne informacion komplet nuk e kemi sepse nuk arrit ata marr Genci derisa nuk erdhi këtu, po ne do të hudhim shumë shpejt Genci transport, po do të ketë udhime për Maqedoninë dhe Kosovë me ata që kanë valixhe dhe diçka të transportojnë prej mobiljeve. Munën edhe makinë, po, minimorisa, diçka, se po, në minimorisë. A i furgoni është kogja i malë, kështu që kanë mundësi. Makina, diçka, për qeshme, qako? Ne shumë shpejt, Genci do e kemi këtu, po sonte, përshka kështu e përfundojmë programin, jemi në minutat e fundit, nuk kemi mundësi ta kemi, informatët do e kemi në faqet tonat internetit. Po, pikërisht të dheshta, më thosë që do të publikohet në Facebook të radios, në Facebook të shoqatës, kështu që informimi s'do të mungoj. Këtë portali, do me thonë. Kështu që përshëndetje të regja i ka për para se ka për plot, mirë po për zgjedhura disa. Alush ka shumë, nga tu mund t'i lexoj vetëm disa emra, për shembull Nusret Shkupi, bën pyetje faktikisht për klubin futsal, thë të rezultatet, me qenë se na vjen keq, që nuk ke mundësi dim për rezultatin dhe me kënë kalujt. Mandej kem Hysen Ceroven, po ashtu që përshëndet dhe për cilë Radio Rilindjen. Kem mandej Afrim Planën, Zona Ahmetin, Fuad Ziberin, Fadil Ali Musaj, Hysen Mziun, të gjithë këta mandej shofim Lumnie Shehi Ajazin, po ashtu do t'i përshëndesim gjithë këta disa emra rrita me i nxjerrë nga këto shqiqimet në përmes telefonit, po si do qoftë të gjithë ata që na kanë përcjellë, që vazhdojnë të na përcjellin, i përshëndesim ne si stafi i radios dhe besoj që keni kalu mirë ju me ne. I përshëndesim gjithë ata pra edhe që na kanë urur punë bar neve edhe me program qëllum që kemi pas mësafir të veçantë sonte, mirë po normal çdo të premte, çdo të mërkurje mësafir të veçantë do të ketë gjithmonë edhe do të kemi pra mësafir të ndryshëm, mirë po do të fillojmë edhe prej mërkurës tjetër, mos harroni se do të fillojmë me punu edhe pak me Instagram, do me thonë ne kemi Instagram, ne kemi Twitter, kemi YouTube-in, faqen e YouTube-it, aty mund të hyni të shihni të gjitha emisionet që kemi deri tani edhe ato përpara normal arkiv në YouTube për më lehtë, për shembull, pas emisionit më pas. Mirë, po prit mërkurës ju do të filloni të fotografoni ambientet ku jeni dhe t'i postoni në Instagram të Radio Lindjes dhe në fund të programit normal ekipi e përzgjedh fotografinë më të mirë për atë javë. Edhe kështu që fillojnë të mërkurën, për ata që nuk e din, Instagram është shumë lehtë Radio Lindja, edhe vini dhe të Radio Lindja, edhe dërgoni fotografi prej ati ambientit ku jeni, pa më parasysh në botë ku jeni. Është kënaqësi pra, që edhe ju tjeni pjesë e Radio Lindjes. Në atë mënyrë, kontriboni pra për shembull ato fotografia të ambientit ku jeni, i dërgoni në Instagram të Radio Lindjes. Në fund programit, dhe me thonë, e përgjedhim fotografinë dhe ajo fotografi jetë si prapavi, dhe me thonë, derin në emisionin tjetër. Ne vazhdojmë prapë, edhe pse në orën 23 përfundon programi në valët Inter FM në 105.8 MHz, kurse ju mund të vazhdojnë të dëgjoni Radio Lindjen në Net Radio, si dhe ata që kanë shkarku aplikacionin për Android
me që për Apple endës është bo, po si do qofti mund ta vazhdoni ta ndëgjoni programin. E, së i përket Mërkurës po Aljush, ne do ta kemi programin edhe të Mërkureve, deri sa të kemi kapacitet dhe mundësi, kurse për lojnë shpërblyse, kësa i radhe nuk mujtu mu pregadit Aljush, po mos harrojmë se do të kem lojë shpërblyse, që të gjithë do të jenë të gatshëm që të marrin pjesë. Çka fitojnë Aljush? Normal lojë shpërblyse kur e fillojmë, tash përgatituni se edhe mos hani atë hiç gjithë ditën. Përgatituni për lojë shpërblyse sepse nga karanfili, nga pica Jorne në Santa Saugen dhuron pizë fenomenale, të madhe, të mirë për 4 persona për shembull. Edhe ju shkoni aty edhe merrni picën, edhe ju pret karanfili në Pica Jorne. Domethënë sponsori i lojë shpërblyse Pica Jorne në Santa Saugen në Oslo, nga karanfili pra e keni një pizë fenomenale të bukur të madhe, 80 metra diametër, 80 cm, fazë 80 metra kretos, 80 cm është diametri i picës. Kështu që lojë shpërblyse bëni gati, mos hani bukatit, kështu që mundoni me fituar në shpërblyse. E normal pyetja parashtrohet kur fillon emisioni. Edhe deri në fund të emisionit duheni me gjetë çfarë është. Do të keni Google-in, e keni. Do të ketë mundësi edhe përmes telefonit. Edhe përmes telefonit, normal përmes telefonit, shumë shpejt do ta kemi provuar numrin e telefonit të radiolinjës. Jemi duke punuar në përfundimin e projektit, veç normal pa euro nuk bën kurrë. Kështu që e kemi Vipsin i cili na ndihmon, neve nuk na vjen pica, neve vetëm Vipsi punon. Super. 24 orë. 24 orë. No? Numri është 19998, 19998 kom Supermash, edhe numri kom edhe këto në telefon. Mirë. Kështu arritëm pra kada dorë deri në fund programit për Radio Inter FM. Dëgjues të dashur të programit të Radio Rilindjes, të Radio Inter FM dhe Radio Rilindja përfundoi. Redaktor përgjës për Radio Inter FM është Dogan Gyrsel, redaktor përgjës për Gjuhën Shqipe është Aljush Baliqi. Ju mund të na shkruani në Radio Inter FM Postbox Shyje 20 Grenzen 0409 Oslo ose interfm online.nu ose post alfakryllalbaner.no. Radio Inter FM och Radio Rilindja sändningen är slut. Ansvarig redaktör för Radio Inter FM Dogan Gyrsel. Ansvarig redaktör för Albans sändning Aljush Baliqi. Händelser kan sändas till Radio Inter FM postbox 20 gränsen 0409 Oslo. Inter FM at online.no eller postalbaner.no. Nu övertar FM sändningen Radio Latin Amerika. Vi är tillbaka nästa vecka till samma tid. Ja, da erdhi Ferdi, kështu që sonte me ju ishim pra Recep Shej, Metush Bajrami, Femis Edhia, Aljush Baliqi. Ne ju përshëndesim, kështu që ju dëshirojmë një vikend shumë të bukur. Ata nesër që marrin pjesë në turnire, është kënaqësi aty të shihemi së bashku. Atëherë, shqiptar ku do qeni? Natën e mirë. Thank you.
nën se sonte gjumë nuk ke e si ajrim të rrës të vëqmija në mendime këse dua që ku dikur Nesse sonte